Kiara Tito vazhdon të sjellë për publikun momente spontane dhe argëtuese nga përditshmëria e saj si moderatore, nën dhe bashkëshorte, dhe këtë herë vëmendjen e ka rrëmbyer një sekuencë tipike nga rutina e saj që po bën namin në rrjetet sociale. Në një video të fundit të publikuar në Instagram, Kiara shfaqet brenda në makinë, duke u përgatitur për një reklam, teksa vendos krem në fytyrë dhe përgatitet për xhirin. Por nuk vonoi që në sken të hynte edhe protagonisti më i madh i humorit shqiptar të momentit, Luizi, i cili nuk lë rast pa bërë një koment që ngjall të qeshura e dashuri në çdo cep të rrjeteve sociale. Për të bërë këtë reklamën ma kishe zënë vendin e parkimit, shkruan ai në një koment që menjëherë mori 10 reagime dhe u përhap si flak në kasht, duke dëshmuar se pavarësisht famës dhe angazhimeve, humori dhe lidhja e tyre mbeten gjithmonë të freskëta dhe plot jetë. Por nuk përfundoi me kaq. Kiara, e cila njihet për reagimet e saj të mençura dhe plot stil, i ktheu përgjigje në mënyrën më të ëmbël dhe realiste. Nuk më le Luna të lyhem në shtëpi, ku të lyhem unë? Ky shkëmbim i shkurtër mes tyre ka marrë 10 mijëra shikime e komente dhe është komentuar si një nga dialogët më tipik e simpatik që tregojnë se si dy prindër të rinj po menaxhojnë jetën me një vogëlushe si Luna Mari, pa humbur as humorin e as dashurinë për njëri tjetrin. Fansat janë të dashuruar me këtë dinamik kaq natyrale që çifti përcjell, ndërsa komenti i Luizit po citohet tashmë si një nga perlat e tij të fundit. Të tjerë komentues vlerësuan edhe mënyrën se si Kiara e sjell realitetin e nënës moderne që mes përkujdesjes për fëmijën, karrierës dhe përgatitjeve të përditshme, arrin të gjejë kohën dhe vendin për gjithçka, edhe në një parking makine. Ky moment i vogël por plot jetë është edhe një provë tjetër sepse publiku e ndjek me kaq dashuri këtë çift, sepse brenda çdo humori dhe shaka e fshihet realiteti i një jete të vërtetë, të bukur dhe pa filtra, ku dashuria, prindërimi dhe përkushtimi janë gjithmonë në plan të parë.